The EU-Beautiful Kosovo Programme is an EU-funded project managed by the European Union Office in Kosovo and implemented by the International Organization for Migration, the IOM. The aim of the EU-BK Programme was to contribute to poverty reduction through the enhancement of economic opportunities for the Kosovo population, especially marginalized groups. The EU-BK program was conceived to support the Kosovo government's goal of creating new job opportunities for the present and future generations, as well as improving urban and social infrastructures throughout Kosovo. The program was implemented during the period of February 2011 to December 2013, with a total budget of over 5.3 million euros. All Kosovo municipalities had the opportunity to take part in a competition made up of two rounds of calls for proposals. Consisting of project proposals that targeted environmental regeneration and social infrastructure, with a focus on beautification measures and urban regeneration initiatives. Every process and every project is measured by its results. The results of the European Union project, Beautiful Kosovo, are shown all over Kosovo. They're making the difference in Kosovo. But something that is even more important than the project itself, or the result itself, is the process. The process when people come together, they join ideas to work together. Today, creating new jobs is the pressing priority all over Europe. Drago mi je što smo u ovom projektu i načinu koji se prvi bio predstavljen naš problem nezaposlenih, a pogotovo tih ljudi koji nisu dovoljno obučeni i osposobljeni da rade različite poslove, što smo našli nešto što je moglo da se nazove kao neka skraćenica, odnosno metod koji je u oba elementa imao sa sobom i obuku i zapošljavanje. U početku je počela kao jedna ideja koja je bila vrlo gruba, kao neka neoblikovana ideja, ali zajedno sa predstavnicima Kancelarije Evropske unije, zajedno sa svim našim resursima koji smo uključili u tom momentu i sa uspešnim implementatorom, mislim da smo napravili nešto što može biti dalja smernica, što može biti dalji projekat i program koji se može realizovati ne samo ovde, ne samo u posebnim opštinama, nego u svim zajednicama, pogotovo gde smatramo da ljudi nisu možda na određen način dovoljno edukovani, pogotovo dovoljno način osposobljeni za radove na različitim poslovima. The EU-BK logo was conceived to represent the relevant elements of the program. Each color refers to the colors attributed to the economic regions of Kosovo. Gray refers to the central economic region. Blue refers to the eastern economic region. Green refers to the western economic region. Orange, the southern economic region. And yellow, the northern economic region. Each figure of the logo refers to the main areas of intervention in the program. The building refers to the renovation of public buildings. The reverse tree refers to the renovation or creation of green areas, parks, as well as public squares and pedestrian paths. The tower refers to the cultural heritage projects. The two people holding the EU flag refers to the employment component of the program. Unë jam Fisnik Haklaj, përfaqësuesi i kompanisë Pleqja, gjithësisht edhe arkitekt i kësaj kompanie. Këtu ku po gjendem këtu është objekti, është restaurimi i kullës së Hoxha Junik, e cila është investuar nga Bashkimi Evropian dhe implementuar nga IOM-i. Pra, kjo është një bibliotek komunale, ose mund të themi është pra një bibliotek unikate, e cila pra aktivitetin e vetë e zhvillon një kull apo shtëpi tradicionale shqiptare. Në rëndësi tjetër të veçantë në këtë bibliotekë, për këtë bibliotekë dhe për këtë program të cilin pra e zhvilloi zyra e Bashkimit Evropian e ka, sepse këtu i kemi edhe tre punëtorë të cilët pra kanë kontratë afatgjate. Krahas kësaj, në këtë bibliotekë pra
qasje mund kenë edhe personat cilë me aftësi të kufizuar. Kemi pra një aneks të veçan pra katin në cilin pra mund që të akomodohen pra dhe kanë atë pjesën hyrëse të veçan. Mendoj se kjo projekt është një projekt i qëllum për neve personat me aftësi të kufizuar është parësysh se kemi një qasje shumë të letë, shumë të mirë mundën me ardhë me ambient jo shumë i ambientum përkërish për neve, ne mundëm vetë të vim këtu të pajisim me liber, pa ndimin e askujt. Dhe mendoj që projekt tila duhet këtë në vartënsi, jo të këtu të ne, në Jonik, por në gjitha komunat, aty edhe ku kanë nevoj nëse shumë të personat me aftësit të kufizuar. Ta punëtor që kanë qenë, dhe më thonë që kanë qenë nga enti për punë social, ka pas të grupën të ndryshme, ka pas punëtor me aftësi të kufizume ose marginalizume, ka pas nga minoritetet dhe komësive të ndryshme tjera që janë e Kosovë. Kadrë të projektit të Kosovës e Bukur, në Malishev janë implementuar dy projekte. Njëri ka qenë regullimi i parkut në fshatin Mirush, në të cilin kanë marrë pjesë 8 persona me aftësi të kufizuar. Tjetri ka qenë regullimi i trotuareve në Malishev, në të cilin kanë marrë pjesë 13 persona me aftësi të kufizuar, ku ne si organizat e cilësojmë si projekte shumë sukseshme, për arsye se personat me aftësi të kufizuar kanë pasë rastin me tregu aftësinë e vetë, në këto projekte kanë punu, janë dhe të kënaqën personat me aftësi të kufizuar, sigurisht edhe organizata e cila ka implementu projekte. Një për kemi pos një përser, i cili është i shurëdhë, një për ajë ka fitu një përgoj shumë të mirë dhe ka fitu për saldim. Është punu për saldim. Shtu që një për edhe në tamin e dishërim që këta përstuira, mos të dhe një orë, që këta përstuira mund me punu. Ta mund të kontribuir për veti, për familje dhe për shoqëri. Ky projekt na ka mundësu punën as mirë, as lehtë, pa që këna kry me sukses. Edhe me atë pokë sa këna posë, këna kohë të knoqën, e këna ndihmu familjen. Unë si punëtur për mbirëbojtën e parkit, i falemderoj zyrën e Europiane, Jumin, Kuvendin Komunal, edhe vetë jenë punësu që tu, edhe jenë punësu shumë njerëz me aftësi të kufizume, tu jemi të knasër për investimin, kemë ku me dalë, ka ku me dalë fëmija, pa mënuar me në bëhë të armen ma të knasëme, ma të lëngëme. Përse që une për apelaj që edhe në të armen, mës të linjë të apërësion e onës, për të kurzën firmat që edhe përësion e me të kufizum të marë. I falenderoj shumë. Želim da zahvalim Evropskoj uniji koja je imala sluha i pomogla nam u smislu da ovaj projekat bude urađen baš ovde, baš u Zubinom potoku. Drago mi je da sada imam priliku da budem direktor ovakve ustanove koja zaista lepo izgleda, kao što i sam projekat kaže za lepo Kosovo. Projekat rekonstrukcije Doma kulture u Zubinom potoku je bio od izuzetne važnosti za ekonomski razvoj same opštine, zato što je zahtev investitora bilo angažovanje ljudi koji su nezaposleni u opštini, uz manje angažovanje nas kao izvođača, od nekih 56 ljudi koji su bili angažovani na tom projektu, sedmorica su našli dugoročno zapošljenje i od završetka radova do dalje, do današnjeg dana, nastavljaju da rade na građevinskim projektima koje izvodi Dynamic Trade. Ja sam radio na ovom
objektu rekonstrukcije doma kulture i to mi je prvo zapošljenje. Posle njega sam radio još na još dva objekta koje su isto uspešno realizovana. Što se tiče plaćanja i uslova, zadovoljan sam. Isplata je redovna i nadam se da će da ima još ovakvih projekata da bi imali posla. Mislim da smo ovim projektom postigli maksimalan uspeh sa sredstvima koja su bila na raspolaganju i želim da se zahvalim Evropskoj uniji na svoj podršci i IOM-u, prevashodno na razumevanju u načinu rada, delovanju i izboru materijala i materializacije ovog objekta. Naročito sam ponosan da je ovaj projekat ispred ostalih projekata izabran kao jedan od najreprezentativnijih projekata iz programa Lepo Kosovo i želeo bih da pozovem IOM i Evropsku uniju da nastave da podržavaju građane Zubinog Potoka i da podržavaju ovu instituciju i ostale institucije koje žele samo da učine kvalitet građana Zubinog Potoka još bolji. Opština Klokot je u okviru programa za Lepo Kosovo predala tri projekta, od toga je jedan prihvaćen kao prioritetan, a to je ova zgrada obdaništa. Trenutno je otvoren konkurs za prijem radnika u ovom obdaništu, bit će upošljeno oko 8 ljudi. Shpresoj që eventualno do të kemë projektet e tjera bashkëpunim me Bashkimin Evropian, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Një akcent tjetër që duhet të përmendni është sepse na jemi të angazhuar në misionin si zyre komunale për punësim që të zbutet papunësia në komunën e Vitinjes, po ashtu edhe në Klokotit, ku në bazë të informatave që kam do të punësohen 8 punëkërkues, të cilët do të kanë kontrata afatgjate të punës. Edhe kjo ndikon në mirëqenien e qytetarëve të komunës Klokotit, po edhe më gjerë. I mogu da kažem da se zahvaljujem opštini koja je omogućila ovaj objekat za nas, majke, žene koje radimo, da možemo decu da šaljemo u vrtić. Une personalisht si non, i kam fmitash për momentin të rritur, po mu më ka dosht me u thu, edhe me që fmin 12 km larë për këtuet në qytetin Viti, ku atje është qirti, apo dhe posedon alo, veç atëherë kom posë shumë fështirë. Si për udhëtim, më ka dosht edhe me financu pak ma shumë, me pagu që i erdhe normal, edhe më ka dosht hargjime ma të loja. Tash e kanë, si cila non e ka shumë alet, besoj që edhe une ka me pas shumë alet. Rodila se ideja da se izgradi neki parohijski dom ili neki uopšte crkveni objekat konak. U razgovoru sa ljudima iz opštine Gračanica došli smo na ideju da se uradi jedan projekat koji bi te potrebe zadovoljio. Evropska zajednica je znači finansirala sav ovaj projekat koji se inače vidi koliko je lep i dobar. Ja kao predstavnik Kancelarije za zapošljavanje u opštini Gračanica želim ovom prilikom da se zahvalim Evropskoj uniji na finansiranju ovakvih projekata. Jer ovi projekti koje finansira Evropska unija, ovaj koji smo imali sad u Parohijskom domu u Dobrotinu i još pre toga koje smo imali dva projekta od strane Evropske unije, omogućilo nam da veliki broj nezaposlenica koji imamo na teritoriji opštine Gračanica zaposlimo na ove radove, na ove projekte, odnosno javne radove. Ja se pre svega zahvaljujem što sam bio učesnik kao radnik u radu ovog objekta. Malo sam se malo i oko familije drugačije
odnosio kad se nešto zaradi drugačije, to ispadne normalno. Pa I mogu da vam kažem da je bila jako dobra saradnja sa majstorima koji sam radio, mislim, Albancima koji su glavni posao vodili. Tako da sam potpuno imao dobru saradnju sa njima, dogovarali se, pričali, radili I sve to. Through the implementation of the EU-BK program, 46 infrastructure projects were implemented in 24 Kosovo municipalities. The infrastructure projects created 1,905 jobs. Of these, 1,391 of the people employed had previously been registered as long-term unemployed at the respective municipal employment centers. And out of those, 78 were women, 336 were from minority groups, 76 were people with disabilities, and 290 were youth, all of whom had the chance to re-enter the labor market. While one of the EU-BK objectives was to generate new short and medium-term employment opportunities, long-term jobs were offered to beneficiaries by the contracted companies and/or by the municipalities as a result of good performance and commitment. In addition, 451 beneficiaries selected through the MEC received on-the-job trainings provided by the contractors. Ovaj projekat ima sve komponente, bilo da su socijalne, ekonomske, bilo da su psihološke potrebe, bilo da su moralnog tipa, sve ima u tom jednom u svojoj celini. To je ono najbitnije što sigurno daje nam I opravdanje, daje nam I snagu, daje nam I volju da ovaj projekat može biti nastavljen. Mi ćemo I dalje biti na ovom putu. Mi ćemo sigurno naše projekte uvek pokušavati da pretočimo u jedan ovakav pravac koji je već bio pomenjan I koji je već dao svojih rezultata I ja mislim da u suštini projekat Beautiful Kosovo ili Lepo Kosovo ima sigurno jednu veliku perspektivu da postane jedan od najbitnijih I najvažnijih projekta za naše društvo. So every project that can show how you can join good ideas and working hands in order to make better places, in order to improve schools, in order to create better community cultural and sports activities. It is not only warmly welcomed and encouraged, but is indeed needed for our common European future. And this is why we are proud to continue to work with Beautiful Kosovo.